Do të bëhet si Ertogruli. Kryeministri Edi Rama ironizon keq Voltana Demi nga Shkotra. Kryeministri Edi Rama nuk i ka kursyer batutat ndaj kundërshtarve të opozitës, duke zbuluar edhe një detaj për veten. Rama nga Shkodra tha se nëse kryebashkiake Voltana Demi do të kurdisej, do të bëhej si Ertugrul. Basha herë kurdiset si Spider-Man, herë si Barbie. Është kukull me bateri. Ja karikojnë Saliu dhe Iliri, po i hoqë karikuesin është si telefon Nokia që nuk hapet më sot. Pse, lider është ai, forcë karakteri është ky, sigurisht që nuk e zgjedhin ne kë kurdisin ata, nesër do të marrin Voltanën, të habiteni kur nga kurdisja Voltana të bëhet si Ertogrul, apo si e kaj, këta përputhen si pas kërkesave të partisë, ka thënë Rama.